jam shumë i lumtur që në rubrikën tonë Beauty edhe për këtë vit do të bashkëpunoj me një prej emrave më të rëndësishëm, më me influencë në fushën e bukurisë në Tiranë dhe jo vetëm, duke qenë se pedagogët aty në shkollën tes janë me eksperiencë dhe janë trajner ndërkombëtar në Itali, sikurse kam kënaqësinë të ritakoj Orin. Zoan. Prej shumë vitesh tashmë trajnere Comfort Zone, një prej markave, një prej brendeve më të pëlqyera në fushën e dermoestetikës. Po nga ana tjetër edhe një pedagoge në shkollën tes që jep gjithë dijen tënde për brezin e ri, për ata që kanë dëshirë dhe mundësi dhe patjetër duan të jenë një faktor në fushën e dermoestetikës. Është një nga profesionet më të pëlqyer momentalisht në Shqipëri apo jo? Po, estetika ka një boom të jashtëzakonshëm në Shqipëri, duke qenë se po japin shumë rëndësi të bukurës, aspektit, të mposhtin plakjen, kanë shumë probleme me rrudhat, duan të duken on top. Tani po vjen dhe plazhi, do të zhvishen, kështu që do kanë probleme të tjera me trupin dhe tentojnë te produktet e aparaturat vrapojnë më njëherë ke estetistja që të përmirësohen me sa të munden. Vitin e shkuar ne kemi folur gjërësisht për gamën e produkteve të Comfort Zone, personalisht i preferoj dhe i përdor, jam shumë i kënaqur, e kemi ndarë këtë eksperiencë me shikuesit e pushime on top, aparaturat, pra janë risia e këtij viti nga Comfort Zone apo jo? Po. Comfort Zone përpos faktorëve që ka tek zbukurimi dhe mirëmbajtja sa më natyrale, patjetër që duke vendosur dhe aparaturën ka dashur që ta kënaqë klientin 360 gradë, duke qenë se dhe aparatura ka bumin e saj dhe nuk donte ta mënjanonte edhe këtë pjesë, kështu që i kam shuar fort edhe pjesës aparatura me një super ekip mjekësor për të nxjerrë në treg aparaturat sa më efikase, po pa dëmtuar asnjë pjesë të trupit. Jemi shumë rigoroz, pra janë aparatura shumë efikase, por që respektojnë shumë fizionomin e organizmit tonë. Unë do doja që të shihnim më nga afër disa nga makineritë që, siç po më thoe pak më parë, ishte në përdorje një shprehje ndihmojnë dorën. Pra, Comfort Zone vazhdon që ndron tek trajtimin me dorë, manual, vazhdo, po ndërkohë ndërthurën, bën një ndërthurje, pa tjetër që ne në produkte vazhdojnë, dalin produkte të reja me teknologji të re, çdo gjë e re, vazhdojnë testohet, riprodohet dhe ka funksionin preciz mbi secilin produkt dhe kombinohet bashkë me aparatura që të ndërlidhura njëra me tjetërën funksionojnë shumë mirë te klienti. Këto janë aparatura super moderne, janë shumë efikase, nuk dëmtojnë as estetisën që do t'i përdori, se shpesher mendoj që hajse një trajtim, pavarësisht se mund të ketë në një rezatim pak më të fort, por estetisa që do t'i përdori duhet edhe të ruaj vete, duke qënë do përdori, do bëjsh 8 orë në ditë, më thënë do marrë aparaturat të tipologjive të ndryshme, shu që duhet mbrohet edhe ajo ndaj rezatimeve. Që nga edhe shumë të bezeqme. Janë shumë të leta dhe në përdorim, ka disa janë me touch, janë super teknologji, janë shumë të leta, nuk janë të rënda. Po çfarë shërben kjo? Kjo është një aparaturë që quhet termolipolizi, nga vetë emri, shkrim masën diamore. Ka dy manipula, një që përdoret për fytyrën, ndryshon vetëm dimensioni, tjetra që përdoret për trupin. Kjo punon me nxehtësi dhe me infrared, shkrim masën diamore. Nëpërmjet të nxehtësisë stimulon prodhimin e kolagjenit dhe të elastinës dhe të acidit hialuronik, pra ridensifikojmë dermën aty ku neve kemi të nevojshme, si për fytyrën, si për trupin, dhe në të njëjtën kohë drenon dhe tonifikon. Drenon sistemi limfatik, pra drenon limfën, ujrat e tepërta dhe njëkohësisht vën në lëvizje mikroqarkullimin duke oksigjenuar dhe indet më në sipërfaqe. Aparaturën do ta përdorim në zonën e fytyrës. Po aplikojmë një masë që është super ushqyese. Produktet që përdorem me këtë aparaturë duhet të jenë po të linjës tonë, sepse duke qenë se manipuli punon me nxehtësi, ne japim garanci maksimale që produkti nuk dëmtohet nga temperatura e lartë. Temperatura tek zona e fytyrës shkon 38 gradë dhe shërben që të nxisi qelizat e dermës, pra më në thellësi, për të stimuluar prodhimin e kolagjenit dhe të elastinës. Jemi duke përdorë, duke aplikuar termolipolizin, një aparatur që shërben për shkrirjen apo për skulpturimin, për definimin e fytyrës e të gjithë trupit. Dhe tani duat ndalem pak me një nga studentet e shkollës tes, me Darlin,
Fillimisht, pse vendose të studiosh për estetiste? Gjithmonë kam pasur shumë qef estetikën, lëkurën, kujdesin ndaj lëkurës, që e vogël merra kremrat e mamit dhe i vendosja vetë në fytyrë. Dhe kisha shumë qef, por këtë arsye kërkova në internet për shkollën, për një shkollë estetike dhe më doli shkolla TES. Si duket? Pash një review shumë të mirë për shkollën TES dhe jam shumë e kënaqur. Jam në vit të dytë, studente estetike. Dhe më pëlqen shumë. Në pritshmëri që kishe kur ishe e vogël dhe tani që po e jam prek, shumë e kënaqur dhe jam shumë krenare që po bëj këtë gjë. Si ke planet? Çfarë do të arrish? Si do të zhvillohesh në këtë drejtim? Si ëndër kam që të hap vetë një klinik time, një linjë time dhe të kuroj sa më shumë njerëz, të bëj të bukur. Më trego pak për teknologjinë e fundit. Risit për këto aparaturat të comfort zone? Po, janë aparatura shumë të thjeshta, një person i fushës e kupton direkt dhe ka shumë të thjesht për ta përdorur. Ky proces është me temperaturë të lartë, pra me nxehtësi, diku te deri te 38 gradë. Pra ajo jep vetëse një funksionin që ne duam të arrim për shkryen e dhjamit, jep dhe një kënaqësi dhe një ngrohtësi lëkurës, gjë që bën dhe rigjenerimin më të mirë të lëkurës. Pra klienti ndihet i kënaqur kur del në fund. Shikon dhe një fytyrë të tërhequr, lifting, është gjë shumë e bukur. Kemi marrë përsipër dhe po ju tregojmë të gjitha pajisjet ose ato më të rëndësishmet që i nevojiten një qendre estetike. Kjo është një aparatur e cila disinfekton peshqire, gjithashtu i mban të ngrohtë për të ndihmuar largimin sa më të mirë të kremit. Shikoje? Ndihmon në largimin e baktereve, gjithashtu i disinfekton peshqirë dhe nuk mbajnë asnjë aromë të keqe. Do thoni ju pse ne duhet të përdorim një hot cup për peshqirët? Po pse pra? Ne do ta përdorim këtë sepse çezma e para bën zhurmë dhe neve shqetësojmë klientin. Klienti mund të jetë edhe në gjendje relaksë dhe ne nuk duam që ta shqetësojmë. Gjithashtu është shumë më e thjeshtë të mbajmë një aparatur të tillë sesa të kemi lëvizje tubacionesh nëse ne duam të ndryshojmë klinikën apo vendodhjen e lavamanit. Dhe ishte më thjesht për një aparatur të tillë, sesa të kemi disa lavamane, zhurmë, ujë ftohtë, ujë ngrohtë, dhe kjo bën edhe disinfektimin edhe ngrohjen e peshqirëve. Kjo është një peshore që quhet body test, nuk është thjesht një peshore, bën një analizë, bën një matje të të gjithë parametrave të trupit. Klienti duhet jetë i zhveshur, ka 8 pika kontakti tek duar dhe tek këmbët dhe nëpërmjet ultratingujve bën matjen e sasisë së ujit në të gjithë trupin, të kriprave minerale, të masës muskulare dhe të masës dhjamore, në bazë të peshës dhe të moshës që ne impostojmë duke e lidhur me kompjuterin. Kjo është shumë interesante sepse ndan trupin në dy pjesë dhe bën matje në dy pjesë të ndryshme. Dhe për shembull, nëse klienti ka një rinkram më të shëndosh se tjetri ose një rënkëm më të shëndosh se tjetra, është asimetri ose punon në palestër më shumë me një këmbë, ka më të zhvilluar masë muskulare dhe te këmba tjetër, këmbën e majtë përdor më pak ose punon më pak, masa muskulare është më reduktuar, të ndihmon sepse ti shkon dhe punon për të patur një trup uniform, që nuk është një aparatur që i duhet vetëm një estetiste për të luftuar celulitin, por është një aparatur që i duhet nutricionistes, është një aparatur që mund t'i duhet një palestre që të të ndihmoj se si duhet punosh në dy pjesë të ndryshme të trupit, por dhe një farmacie që të sugjeroj suplementet për të drenuar urat mbinor, nëse klienti ka urat mbinor, për suplement për të dhënë kripra minerale nëse ka mungesë të kriprave minerale, se të dalin me të gjithë parametrat, ose produkte për shembull që shkrin masën dhjamore në një farmaci. Tek ne shërben për trajtimet më specifike, pra nëse klienti më del që ka shumë ura mbinor, më bëj trajtime drenuese. Nëse klienti ka masë dhjamore dhe më tepër te barku, fokusin e kam tek pjesa e barkut. Pra më ndihmon që të mos punoj në tërsi, po të punoj në zona të detajuara ku shikoj që është problematika më e madhe për të patur një trup në harmoni. Një pajisje tjetër që i duhet një qendre estetike ose dhe një teknikë e thonjsh është autoklava. Është një aparatur e cila shërben për të sterilizuar mjetet e punës. Mjetet e punës janë prerset e kutikulave, shtytset ose briset që përdorin për të hequr kallot. Kjo është një aparatur që punon me ujë, me avull. Kemi dy lloj temperaturash që kryet sterilizimi, punon me 121 gradë dhe me 134 gradë. Dhe është shumë e rëndësishme për të parandaluar transmetimin e smundjeve, siç është hepatiti, që është
shumë i shkërhapur në repartet e qendrave estetike, transmetohet shumë kollaj nga këto veglat, gjithashtu sida. Që është shumë e rëndësishme që të gjitha mjetet e punës, por dhe limat, këto raspat që përdorim për të pastruar kallët, mirë është që të pastrohen, të shplahen mirë, të disinfektohen dhe pastaj të futen në këto qeska dhe të kalojnë në procesin e autoklavës për të dhënë sigurinë maksimale në trajtimet e duarve dhe të këmbëve. Pasi zbuluam që klientja, po themi në rastin konkret, po dikush tjetër mund të ketë vërtet problematik me ujërat mbinor, vajza fatmirësisht ishte me gjitha parametrat në rregull, por ajo që duam të tregojmë tani është presoterapia që zyshori po më tregonte është një nga aparaturat më të njohura dhe një nga shërbimet që të gjithë e përdorin. Po. Presoterapia është një aparatur që dikur është pas përdorur në për spitale. Një aparatur që shërbente për klientit post-operacion për kequr edema të trupit, duke qënë se nga operacioni nuk ishin mundësi për të lëvizur. Dhe aty u pa që ishte një aparatur shumë e lehtë, ndihmonte shumë në përmirësimin e drenimit, e vënjes në lëvizjet sistemit limfatik, dhe thamë se jo, më ta marrin dhe estetistët. Dhe ka një bum shumë të madhë të presoterapisë, është një aparatur e cila punon me këto kambale që vishen. Ne kemi deri tek zona e barkut, mund t'jetë ke zona e krave, vetëm se është pak problema jo zona e krave, se mund t'japi një rritje të tensionit, që që ne evitojmë dhe përdorim vetëm tek pjesa e këmbëve. Punon me dhomë ajri. Imazhin e një jashtëtësor, e një njeriu që ka vajtur në hapësirë. Në hënë, po. Është me dhomë ajri, brënda, të cilat fryen fillimisht duke ushtruar presion në gangët limfatike për t'i hapur dhe pastaj fryen duke ecur përgjatë limfës në mënyrë që të shkarkohet dhe të bëj drenimin e limfës. Shkarkimet ndodhin në trupin tonë. Sistemi limfatik është një sistem me qarkullimit limfës i hapur, që shërben për të hequr gjitha toksina dhe ujrat mbinor të trupit tonë, kështu që është një proces që ndodh edhe nëse ne nuk bëjmë presoterapi. Problemi është që për shumë faktor, ky qarkullim i limfës nuk kryet ashtu siç duhet, atëherë ne duhet që ta përmirësojmë në mënyrë që mos kemi këtë entje në këmbëve dhe këtë fryrje në trup, që patjetër pastaj sjell presion të enët e gjakut, çarje të kapilarëve, fillimisht të vogla, jep entje të këmbëve dhe dhimbje. Kështu që për ta larguar këtë gjë dhe për të hequr ujërat mbinor për sa i përket celulitit, i cili është një nga shkaktarët kryesor të formimit celulitit, përdorin presoterapin. Është një aparatur që mund ta bëjnë dhe grashta xhan, duke qenë se ato kanë entje, kështu që nuk kanë ndonjë kundërindikim, duke evituar pjesën e barkut. Zyshori, gama e gjerë e produkteve e makinerive që ofrohen sot kësaj dite e teknologjive është shumë e madhe. Pse duhet një estetiste të zgjedhë Comfort Zone, aparaturat e Comfort Zone dhe jo të një brendi tjetër, po themi apo një teknologji tjetër? Më jep dot një përgjigje përveç se ti je dashuruar, ti ke vite që bashkëpunon me Comfort Zone dhe je, si thua, emri fytyra e tyre për Shqipërinë. Nga vetë emri Comfort Zone të fut në një zonë komforti, të jep një relax maksimal, pra fokusi është që ne në gjithë të jetën pa frena që bëjmë, duhet që klienti kur të vi, gjëja parë njëherë të qetësohet, të gjejë një oazë relaksi. Pastaj, patjetër, zgjedhim aparatura dhe produktet Comfort Zone sepse janë super bimore, të certifikuara B Corp, që janë 90 aziende në të gjithë botën që kanë të certifikatën, pra janë bimore, por janë të rritura pa pesticide dhe këto e kemi të certifikuar. Teknologjit janë super inovative me një ekip mjekësor i cili studion në detaje që të gjitha llojet e rrezatimeve që përdoren të mos jenë të dëmshme si për klientin, as për estetistin që do punoj për orë të tëra. Dhe e treta ka një prakticitet në përdorim, janë të gjitha me taq, janë shumë praktike, shumë të lehta në manipul që nuk të dhëmbas shpatula dhe klienti mundohemi që të mos ndjej asnjë lloj dhimbje as në aparatura. Asnjë shqetësim, të marri vetëm kënaqësinë.